Përshëndetje Nisida, në fakt që në orën 9:30 është komisioni i parë ndër 10 që do të mbahen ditën e sotme në kryesinë e kuvendit, por gjëja e parë që më ra në sy në momentin që erdha në kryesinë e kuvendit është përsëri numri i lartë i gardistëve të cilët qëndrojnë në gatishmëri për mundësi të mundshme të ardhjes së deputetëve të përjashtuar për të mos i lejuar ata, ashtu siç bën ditën e djeshme, edhe pse deputetët të caktuar kaluan kangjellat apo të tjerë që hyjnë nëpërmjet dritareve të katit parë të kryesisë së kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë që mbledhja e parë ditës së sotme e komisionit për një ndër 10 komisioneve është komisioni për politikën e jashtme, i cili zyrtarisht në faqen e parlamenti.pikal, cila është faqja zyrtare e parlamentit Shqipërisë e kuvendit, përcaktohet se mbledhja do të zhvillohet online. Gjithashtu komisioni për ekonominë dhe financa që do të mbahet në orën 9:30, mbledhja do të zhvillohet online në platformën Zoom. Ndërkohë që komisioni për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njeriut, vendodhja përsëri do të jetë online. Sa kaq komisioni për politikën e jashtme që do të mbahet në orën 10 është përsëri online. Komisioni për veprimtarinë prodhuese, tregtin dhe mjedisin, të paktën vendodhja është komisioni për veprimtarinë prodhuese, tregtin dhe mjedisin. Të paktën deri tani në këtë, sa i përket këtij komisioni nuk kemi një fjalë se do të jetë online apo jo. Ndërkohë komisioni për punën, çështjet sociale dhe shëndetësinë do të jetë përsëri online. Pra një komision tjetër që do të zhvillohet online në orën 11:30. Komisioni për veprimtarinë prodhuese, tregtin dhe mjedisin në orën 12:30 përsëri nuk është përcaktuar nëse është online. Ndërkohë që Komisioni për edukimin dhe mjetet e informimit publik, vendodhja kryesia e kuvendit, pra Komisioni i medias ditën e sotme do të zhvillohet pra fizikisht, paktën sipas njoftimit që ka bërë Kuvendi i Shqipërisë nëpërmjet faqes zyrtare. Komisioni për sigurinë kombëtare, gjithashtu vendodhja është përcaktuar Komisioni për sigurinë kombëtare, pra në sallën përkatëse nuk është përcaktuar online, dhe Komisioni për ekonominë dhe financat parashikohet të mblidhet në Zoom. Dhe këto themi vendime të Kuvendit të Shqipërisë vinë pas themi ditës djeshme apo dhe javët kaluara, teksa deputetet e opozitës kanë tentuar apo në rastet caktuara kanë bllokuar mbledhjet që janë mbajtur fizikisht dhe më pas socialistët kanë parë zgjidhje mbajtjen e këtyre mbledhjeve online. Teksa diskutohet projekt buxheti i vitit 2024. Megjithatë ne pam ditën e djeshme dhe ato komisione që u mblodhën, komisioni i ekonomisë që ishte online, po edhe komisioni i ligjeve që u mblodh fizikisht, kaluan shpejt apo jo? Ishin mbledhje të shkurtra, janë të shumta numër 10 për ditën e sotme, por në fakt duket se kalojnë shumë shpejt si mbledhje komisionesh, ndërkohë që herë të tjera shohim të zhvillohen diskutime dhe debate edhe me orë. Megjithatë, ajo që të pyes tani është a shet deputet rrotull teje që mund të kenë ardhur pak më herët, sepse ditën e djeshme pati një mobilizim të tyre që në orët e para të mëngjesit apo jo? Është shumë e vërtetë. Në fakt arsyeja e konstatimit tonë se këto mbledhje zgjasin shumë shkurt, patjetër që lidhet edhe me mungesën e deputetëve të opozitës, pasi janë ata që bëjnë, le të themi, oponencën ndaj projekt buxhetit për vitin 2024, në rastet kur nuk ka oponencë, patjetër që diskutimet me socialistëve nuk kemi parë që të ndodhin apo që të kundërshtojnë elementë caktuar, ndërkohë që sa i përket deputetëve të opozitës pranishëm deri tani në kryesinë e kuvendit nuk ka, duke qenë se sipas zbulimeve tona është lajmëruar, pra deputetët e opozitës janë lajmëruar se në orën 11 do të kenë mbledhje të grupit parlamentar në kryesinë e kuvendit. Pra do të jetë ora 11 që pritet të mblidhen deputetët. Në fakt duhet theksuar se mbledhja që zhvillojnë të martave deputetët e opozitës është mbledhje traditë e krijuar prej rreth një muaji e ca ditësh, teksa çdo të martë deputetët e opozitës zhvillojnë mbledhje në kryesinë e kuvendit për diskutuar në lidhje me aksionin e tyre opozitar, të paktën që pas momentit kur në datën 5 tetor u vendos themi bllokimi i seancës plenare, më pas kjo u reflektua edhe në vendimin tjetër të demokratëve për të bllokuar gjithashtu edhe jetën parlamentare në kryesinë e kuvendit, pra bllokimin e komisioneve parlamentare. Duhet theksuar edhe fakti tjetër se deputetët e opozitës në lidhje me mbledhjet online që zhvillojnë deputetët socialistë cilësojnë të pavlefshme, duke qenë se sipas tyre mbledhjet online të komisioneve parlamentare mund të zhvillohen vetëm në rastet e jashtëzakonshme të fatkeqësive natyrore, të luftës
luftës e tjerë, por jo në një situatë krejt normale ku nuk kemi me ligj një situatë të jashtëzakonshme cila përcaktohet dhe në rregulloren e kuvendit të Shqipërisë. Pra jemi duke pritur orën 11 për të parë se cila do të jetë sjellja e deputetëve të opozitës ditën e sotme, duke qenë se kanë lajmëruar mbledhjen në kryesinë e kuvendit dhe që do të mbajnë mbledhjen e tyre të përjafshme që zhvillojnë. Dhe do mbetemi këtu për të parë që se deputetët cilët janë të përjashtuar do të lejohen nga garda për të hyrë në kryesinë e kuvendit, për të shkuar në sallën e tyre të grupit parlamentar, apo jo? Po, do tjetë një paraditë e gjatë në fakt Osman, me lidhje tona drejt për drejta, sepse do të shohim se si do të shkojnë këto mbledhje dhe çfarë aksioni ka opozita apo kam vendosur mes tyre. Kujtoj këtu edhe diçka thënë edhe nga vetë zonja Zhupa në studio, gjithmonë ka një element surpriz, po cili është, nuk e di, do ta shohim ditën e sotme. Falenderoj Osman për lidhjen e parë të drejt për drejt këtë mëngjes. Faleminderit juve.